Kosova nis nesër negociatat me Bashkimin Evropian për marrëveshjen e stabilizimit asociimit. Afati fillimit të këtyre negociatave dhe përfundimit të tyre në pranverën e vitit 2014, me synim që marrëveshjet të nënshkruhet në verën e ardhshme, ka qenë pjesë e raportit të progresit të Komisionit Evropian për shtetet që aspirojnë ndarësimin në Bashkimin Evropian, përfshirë dhe Kosovën. Në raportin e publikuar nga Komisioneri për Gjerimi i Bashkimit Evropian, Stefan Fylle, Kosovës i kërkojnë reforma në fushën e sundimit të ligjit, përfshirë kërkesat që të japë dëshmi konkrete për luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Po ashtu, Komisioni kërkon hapa të mëtejshëm kundër gjuhës e urrejtjes, duke radhitur në mes në shqetësimeve për Kosovën, sulmet ndaj komunitetit me orientim homoseksual, si dhe veprime ndaj medias dhe shprehjes së lirë. Komisioneri për Gjerim në BE, Stefan Fylle, pritet që të vizitojë nesër Kosovën për t'i treguar dhe më tepër qeverisë së Kosovës rrugën që duhet të ndjekë për të kaluar në shtegun evropian. Nga qeveria e Kosovës thonë se gjithçka është gati për të proces dhe se do të jepet një rëndësi të veçantë marrëveshjes së stabilizimit asociimit. Bisedimet me Serbinë ishin ato që siguruan fillimin e këtyre negociatave dhe Komisioni Evropian e ka cilësuar vitin 2013 si periudhë historike për Kosovën për shkak të marrëveshjes për normalizim në marrëdhënieve me Serbinë të arritur në bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian.